Një ditë para shpallës pavarësisë. Ne kemi lënë qofë zërnicën e kur halal më se kuftë. Kur halal më se kuftë. Me kukata, dhe gjonë. Një ditë para shpallës pavarësisë. Zërnicën në qofë ne kemi lënë. Ka thonë, qytetarët mund të flajnë lirërë se nesër nuk do ndodha asgjë. Dhe po thonë, nuk ka besu asë në pavarësi. Paramdo sërbët, përfacu sërb politik, e kam pranu Kosovën për para kryeministit tonë. Pra, ju ka ndosht 13 vjetë me u bindë që Kosova ekziston si shtetë. Ju ka ndosht 13 vjetë me u bindë që Kosova ka flamur edhe ka himë. Jo, edhe... Dijim këto. Po, jo se dijim, se po harrojmë. Edhe ju ka ndosht 2 vjetë me kuptu që Borrell edhe Lajçaku që jenë kanë status neutral edhe tash po kthejna ka Amerika. A tash po du këthuj, së du këthuj? Kër nuk këthejet kërka, kë këthejet vetëm nga ata... Nga Kosova, nga shteti Kosovës, nga Republika e Kosovës, nga Ligjin Kosovë, nga kushtetuta Kosovës... Po thua Amerika qëto është kunder Ligjit Kosovës, kunder kushtetuta Kosovës... Jo, po ti po konstaton që nuk është në Amerikën. Ti po konstaton. Se Zahed Nitzen, kush po thot Zahed Nitzen me implementu Amerika? Kush po thot... Po thot, ti po thot, ti dhe media cërbe. Kush? Jo, s'pëtër. Kush mëre? S'pëtër. Seriosisht e ki janë. Jo, s'pëtër. Edhe reklama, thejemi, pjesë një për disa të reklama. Jo, bële. Në pasë, Amerika s'pëtër me implementu. Shtetë bashkë. Nuk pëtër. Nuk pëtër.